Ministri bujqësisë paralajmëroi të gjitha supermarketet dhe dyqanet ku tregtojnë produkte me përmbajtje të vaj të palmës. Niko Peleshi tha se të gjitha subjekte do t'i nështrohen kontroleve të rrepta në funksion të rritjes së sigurisë ushqimore. Kemi disa javë që kemi paralajmëruar shtimin e kontroleve, rritjen pra të vigjilencës do toja ndaj këtyre lloj prodhimeve. Besoj që nga analizat apo nga aksioni që fillon nga sot në supermarkete nuk do të gjejmë pra guximtar të operatorëve të vegjël, e theksoj që do të mund të nxjerrin raftet e supermarketeve apo marketeve tona produkte qumshti me përmbajtje të vaj të palmës që është i pa lejuar. Ministri Peleshi siguroi konsumatorët se produktet vendase janë të sigurta dhe sipas tij kontrollet e inspektorëve të AKU-s do të vazhdojnë. Prodhimi shqiptar natyrisht që është shumë delikat, por unë dua t'i garantoj të gjithë prodhuesit dhe të gjithë konsumatorët në fakt shqiptar që ne jemi shumë shpejt në standardin e sigurisë ushqimore që përkthehet me këto fjalë. Një produkt shqiptar qumësht, në produkte qumshit dhe ushqime të tjera, të cilat tregtohen në subjektet e licencuara, markete, supermarkete, janë ushqime të sigurta, të kontrolluara dhe me një protokoll kontrolli të vazhdueshëm nga AKU-ja. Ministri Bujqësisë u takua me operatorët që veprojnë në industrinë e përpunimit të qumështit. Peleshi theksoi se të dhënat e fundit dhe të analizave të kompanive treguan se prodhimi është në standard shumë të mirë dhe në nivele shumë të kënaqshme të aflatoksinës.